Vrasja tre fish në Tiranë zyrtarisht ka një origjinë fillestare të krimit. Një histori e përsëritur me armën në dorën e një krimineli gjakftot, Dan Hutra, i cili nuk kurseu as gruan e tij në vitin 2007, krim për të cilin mori 16 vite dënim. Vite të cilat ai nuk i përfundoi kur brenda qelizës dhe të përfitonte rehabilitim, ashtu siç është parashikuar natyra dënimit për kriminal të kësaj kategorie. Gjasat janë që këtu fillon problemi më i madh pasi drejtësia duke se nuk e ka bërë punën e saj. Gjyqtari kësaj çështje ka vendosur që Dan Hutra të dilte më herët nga ekurat, me duart e përlyera në gjakë teksa disa vite përpara ekzekutimit të gruas tij, ai kishte marrë pengë dhe kunatën. Në vitin 2003 u dënua me 2 vite burg për heqje të palishme të lirisë. Në atë kohë, ai do të ishte vetëm 21 vjeç, teksa vrasjen e parë do ta kryente në moshën 25 vjeçare. Veprat penale të Dan Hutrës me natyrën e një kriminali ishin zinxhiri një historie të pandëshkuar ashtu siç do duaj. Në vitin 2021, ai u arrestua për vjedhje banesash nga policia e Durrësit, teksa një vit më vonë u arrestua përsëri për tentativë të vjedhjes së shtëpive, po në Durrës. Në të njëjtin vit, më 16 qershor 2022, ky kriminal gjakftot u arrestua nga policia e Tiranës për dhunën që kishte ushtruar ndaj bashkëtuesës së tij Elena Ysa. Ai shpëtoi përsëri qelizën vetëm 2 javë më parë, me 16 shkurt. Dan Hutri ishte duke numëruar orët dhe ditët për atë që në kokën e tij e kishte ndërtuar si një akmarrë ndaj grave. Ndjeshmëria e lartë e kësaj ngjarje makabër ka vënë në lëvizje inspektoratin lartë të drejtësisë, institucioni i cili tashmë do duhet që të verifikojë nëse janë kryer shkelje në dhënien e dënimit të tij. Kjo është një procedurë formale që është kryer edhe në raste të tjera të ngjashme, ku do pakt janë gjyqtarët që rezultojnë se kanë shkelur ligjin, teksa edhe në rastin më të keq, ata dalin pa u ndëshkuar. Mësimi vetëm që nxirret nga kjo ngjarje rëndë është që jetë e humbura nuk kthehen më, ndërsa gjithë të tjerat janë procedura që nuk i eliminuan dot rastet e tragjedive të rënda si ajo e së mërkurës. Vrasësi nuk ndihet i penduar. Dan Hutra, i cili ekzekutoi 3 gra një ditë më parë dhe la të plagosur 3 të tjera, ka deponuar përpara grupit hetimor për krimin e kryer, se vdekja e tyre ka qenë merituar pasi kishin hyrë në hak. Që kur rash në burg kisha vetëm një qëllim, të vrisja kush më ka rënë në qafë. Sapo kam dalë nga burgu, kam nisur të planifikoj vrasjet. Shkoja dhe vija çdo ditë nga kuksi dhe vëzhgoja personat. Sigurova armën dhe makinën me qirat derisa u poqën kushtet që t'i vrisja. Nuk pendohem sepse vdekjen e kanë merituar jo vetëm ato, por edhe të tjerë që smunda do t'i gjeja. Unë nuk kisha asnjë qëllim në jetë, vetëm të merrja jetën atyre që më kanë hyrë në ak. Dan Hutra rreth mesditës së mërkurës i armatosur fillimisht plagosi me thik Mariana Gurakuqin në zonën e Astirit në Tiranë. Asa i mori lekët dhe u largua bashkë me armën e krimit një thik. Më pas destinacioni kryesor do të ishte shtëpia ish bashkëtuese së tij, Elena Hys, në Kodër Kamës, ku qëlloi me breshërin ndaj grave të kësaj familje, duke lënë të vdekur motrën dhe nusën e vllajit të Elenës. Plumbat lanë të plagosur ish bashkëtuesen dhe nënën e saj. Të pajeta në vendin e ngjarjes mbeten me Vlud Hysa dhe Hasime Dafku, ndërsa në spital po marrin ndihmë mjekësore Elena e kujtime Hysa. Me këtë mjet që shihet në këtë foto, Dan Hutra u largua nga vendngjarja jo për t'u arratisur, por për të kryer një tjetër krim në rrugën Beslidhja në Kamës, pa u ndeshur me asnjë pikë kontrolli apo patrull policie. Sipas dëshmitarve, një automjet i zi ka përshkruar rrugën Beslidhja në Kamës dhe është pozicionuar buz banesës së Tleva Kurtit dhe ka qelluar drejt saj 3 herë, duke e lënë të vdekur në vend 31 vjeçaren, e cila ndodhej në oborr. Edhe pas këtij krimi është Dan Hutra, pasi dyshimet janë që ai e ka kryer vrasjen për shkak të konflikteve që kishte në burg me vllain e viktimës, Vladimir Kurtit, i cili po vuan dënimin me burgim të përjetshëm për grabitje me pasoj vdekjen. Megjithatë, hetimet e mëtejshme dhe analizimi i të gjitha provave shkencore të gjetura në vendin e ngjarjes, e po ashtu edhe vetë dëshmisë së Dan Hutrës, do të japin të plot fablën monstruoze të krimit të trefisht. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, ka thënë se propozimi europian është lëvizje rëndësishme në procesin e dialogut Kosovë-Sërbi, por është edhe diçka e përkohshme. Ai u shpreh se edhe pse ky propozim e bën situatën shumë më të favorshme në procesin e bisedimeve, qëllimi i afatgjatë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është që njëja reciproke të rezultojë në fund të këtij procesi. Hovenier po ashtu ka thënë se përkushtimi i SBA-s në këtë drejtim as nuk është zbeur dhe as nuk është zvogluar.
Ndër të tjera i ka theksuar mbështetje në këtë proces dhe të kancelarit gjerman Olaf Scholz, presidentit francez Emmanuel Macron dhe presidentit të Italisë Sergio Mattarella. Ambasadori i SBA-s në Kosovë Jeffrey Hovenier ka thënë se vendi i tij nuk do të mbështesë një asociacion si Republika Srpska. Shtetet e Bashkuara nuk e mbështesin dhe nuk do ta mbështesin diçka që veç edhe një grinc mund të përngjajë Republikën Serbe. Në një intervistë Hovenier ka deklaruar se SBA nuk i ka kërkuar asnjëherë Kosovës që të themelojë diçka që është në kundërshtim me vendimet e gjykatës kushtetuese të vitit 2015 dhe se Washingtoni është duke kërkuar një lloj asociacioni që i bën vetëm renditje në mënyrën më të mirë të funksioneve qeveritare komunale, që tashmë sipas tij rregullohen edhe përmes ligjeve të kushtetutës. Ambasadori amerikan theksoi gjithashtu se çështja e asociacionit duhet të jetë e parë që përfundon, por nuk mund të jetë as e fundit. Ish-kryebashkiaku i Prishtinës Shpenda Ameti duke folur rreth planit evropian, i njohur tashmë si Marrëveshja për rrugën e normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ka thënë se presioni në rritje i miqve ndërkombëtar ndaj Kosovës dhe Serbisë po bëhet me qëllim që Putin t'i hiqet karta e Kosovës. Gjithashtu Ameti pak ditë para takimit Kurti Vučić në Bruksel, përmes një postimi në Twitter, u shpreh se objektivi i perëndimit janë Rusia dhe Ukraina, dhe sipas tij, kjo nuk duhet të jetë arsyeja që Kosova të paguajë çmimin e distancimit të Serbisë nga Rusia. Për Shpenda Ametin, presioni për të arritur një marrëveshje të shpejtë sjell rezultate të dobta me shanse të pakta për të zbatuar. Deputeti Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, thot se marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë nuk është e favorshme për Kosovën. Në një intervist, a i tha se dakortimi për arritjen e marrëveshjes me Serbinë në bazë të planit të BE-s, dëshmon se kryeministri Kurti është mashtrues tipik. Për ish kryeministrin Hoti, neni katastrofi marrëveshjes është ai për çështjen e statusit të kishës ortodokse serbe në Kosovë. Ndërko gjithashtu a i shprehu dyshimet më dha për nenin shtatë marveshjes, ku flitet për vetë menajim të komunitetit serb. Nen që si pasi shkon për te marveshjes për asociacionin në vitin 2013 dhe asaj të parimeve në vitin 2015. Marveshja drejt normalizimin mes Kosovës dhe Serbisë, e cila është pranuar zyrtarisht të hënën nga kryeministri Albin Kurti, nuk i përmend fare shqiptarët e luginës së Preshevës. Donse Kurti ishte zotuar se marveshja do të parashiste reciprocitetet më të drejta në mes të veriut të Kosovës me luginën, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Pranimi i planit të BE-s nga kryeministri Albin Kurti ka nxitur reagime të shumta. Përveç mungesës së njohjes reciproke në këtë plan, kryeministri Kurti është kritikuar edhe për mospërfshirjen e shqiptarëve të luginës së Preshevës në marrëveshjen e cila po njihet si marrëveshja drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Donse Kurti ishte zotuar se shqiptarët e luginës do të jenë pjesë e marrëveshjes në dokumentin e publikuar nga BE-ja, ata nuk përmenden askund. Kjo i ka revoltuar disi përfaqësues politik të luginës. Kryetari i komunës së Preshevës, Qiprim Arifi, ka thënë se ky është një mashtrim që kryeministri Kurti ju ka bërë shqiptarëve të luginës. Kjo është shkelje e premtimit dhe ndaj votuesve të tij, sepse ai vazhdimisht ka thënë se nuk do të ketë negociata dhe nuk do të ketë as ajdenic, ka thënë Arifi. Mospërfshirja e shqiptarëve të luginës në marrëveshjen e Brukselit ka nxitur reagime edhe në Kosovë. Ish-kryenegociatori i Kosovës për bisedimet me Serbinë, Edita Tahiri, ka deklaruar se Albin Kurti e ka lënë pas shtëpinë e Preshevën. Bilal Sherifi, nismës social-demokrate në Kosovë, ka kritikuar kryeministrin Kurti për qasjen e dialog, duke thënë se ai po mashtron opinionin se nuk do ta themeloj asociacionin. Sipas tij, fatmirësisht, këto aventurat e Albin Kurtit nuk përfunduan me gjak derdhje, por beson se ato janë në dëm të Kosovës. Kurti ka ignoruar dhe besuar, ka menduar se ai mund të ecë vetë, pa bashkësi ndërkombëtare, duke e kujtuar veten se është mbi njëri, u shpreh Sherifi. Si pas ti, Albin Kurti, duke mos patur gatishmëri të dëgjoj këshillat e aleatëve, sidomos të Shteteve të Bashkuara, nxiti dyshimet e ata se a mund t'i besohet qeverive të Kosovës të tashme dhe të shkuara. Pak njerëz në Serbi si nga e majtë ashtu dhe nga e djathta i besojnë presidentit Aleksandar Vučić se nuk do ta zbatoj pjesën e marrëveshjes së fundit me Kosovën, në të cilën kërkohet nga Serbia që të mos e kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Këtë deklaratë Vučić e bëri në televizionin publik serb RTS një ditë pas takimit të zënës në Bruksel, ku së bashku me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti pranuan tekstin e propozimit të BE-s për marrëveshjen për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve, në të cilën neni 4 thotë se është obligimi i Serbisë të mos pengojë Kosovën drejt antarësimit në OKB.
Edhe pse ka theksuar vazhdimisht refuzimin e tij për të zbatuar këtë pikë, Partitë e Djathtë në Serbi e konsiderojnë Vučićin tradhtar dhe një pjesë e opinionit nuk e beson kur ai e shpreh. Sipas shumë analistëve, duke përdorur lojfjalësh, presidenti po përpiqet të mashtrojë opinionin duke zëvendësuar tezat. Ata shprehen se kjo nuk është asgjë re sepse atij njeriu sigurisht nuk mundi besohet kurrë në asgjë. Ai as nuk e di se ekziston e vërteta, pohojnë ata. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinaj në një intervistë për Politico tha se institucionet shtetërore në Prishtinë nuk kanë qasje në procesin gjyqësor ku janë përfshirish komandantët e UÇK-s që po mbanë para burgim në Hagë. Ai deklaroi se që nga fillimi Kosova ka pasur strategji të gabuar në raport me gjykatën speciale, duke krijuar me të marrëdhënie konfliktuale. Ai theksoi gjithashtu se Kosova i kalon të vetëm në fatin e tyre i shkrerë të UÇK-s dhe i ka munguar një qasje shtetërore për të sqaruar kontekstin asaj që ka ndodhur. Kujtojmë që gjykata speciale është formuar që në gusht të vitit 2015 përmes ndryshimeve kushtetuese të miratuara nga deputetët e Kuvendit të Kosovës. Disa vite më vonë PDK-ja, AAK-ja dhe Nisma tentuan ta shpërbënin atë, por dështoi sepse Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje kundërshtuan. Presion të madh ushtruan gjithashtu edhe partnerët ndërkombëtar. Diplomacia ndërmjetësuesve të Bashkimit Evropian do të zgjasë deri në pjesën e 2 të marsit. Shumë pyetje mbeten të hapura ndonse palët janë dakorduar. Kosova dhe Serbia kanë rënë dakord lidhur me planin e Bashkimit Evropian për marrëveshje. Por plani nuk është nënshkruar dhe në rrugën prej ujdis deri në zbatimin e marrëveshjes priten edhe shumë pengesa. Kreu i diplomacisë evropiane Josep Borrell të hënën më 27 shkurt në Bruksel njoftoi me gëzim se të dy të ftuarit kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Aleksandar Vučić e kanë pranuar propozimin evropian dhe se nuk duan të diskutojnë më gjatë për këtë çështje. Borrell në fund filloi me analiza për suksesin dhe gjërat për të cilët palët janë dakorduar që propozimi të jetë një bazë qëndrueshme për një marrëveshje të përhershme. Bashkimi Evropian publikoi pak më vonë gati të njëjtin tekst që është publikuar më parë edhe në disa media që quaj propozimi franco-gjerman. Siç u shpjegua, ky propozim duhet të jetë korniza për negociata të mëtejshme. Por plani nuk është nënshkruar dhe tani duhet të përcaktohet plani zbatimit. Çfarë, saktësisht, si dhe në çfarë renditje do të zbatohet. E këtu ka mos marrëveshje të mëdha mes palëve sepse Kosova kërkon që marrëveshja të jetë pjesë e një njëje mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa Serbia kërkon zbatimin në rend të parë të marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe, e më pas të flitet për gjëra të tjera. Dallimet u bën të qarta menjëherë në deklarata pas takimit dhe pas kthimit të bashkëbiseduesve në vendet e tyre. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti sapo dolën nga takimi me Borrellin, ku dakorduan me dokumentin, dhanë deklarata me pikpamje të ndryshme. Vučić insistonte që asociacioni të jetë pika numër 1 e marrëveshjes, ndërsa Kurti thoshte se kjo çështje është vetëm një nga pikat e shumta. Më pas presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dha një intervistë për media serbe, ku tha se është i gatshëm të flasë për të gjitha, por jo për njëjen në shtetit Kosovës dhe ndarësimin e saj në organizatën e kombeve të bashkuara. Vučić tha se këto janë linjat e kuqe që nuk do t'i kalojnë ndonse në propozimin e publikuar nga BE-ja, duke qartë se palët nuk do të kundërshtojnë njëra tjetrën në antarësimin e tyre në organizatat ndërkombëtare. Vučić ka pranuar pra dokumentin ku thuhet se nuk do ta pengojë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe nuk do të nxisë të tjerë ta pengojnë atë, ndërsa me të kthyer në Beograd tha se kjo është një linjë e kuqe që nuk do ta kalojë. A mjafton dokumenti që vendet e BE-s ta njohin Kosovën? Edhe pse ende mungon në shkrimi përfundimtar, ky është një sukses i madh politik për BE-n, por edhe për të gjithë rajonin, thot në një intervistë për Deutsche Welle deputetja e Parlamentit Evropian, Viola von Kramon-Taubadel, duke kujtuar tensionet e muajve të fundit. Politikania të gjelbërve gjerman është e bindur se ky tekst i marrëveshjes mund të bindë Greqinë, Spanjën, Kiprën, Rumaninë dhe Slovakinë që ta njohin Kosovën dhe që Prishtina dhe formalisht të nisë rrugën drejt BE-s. Bashkëbiseduesit e tjerë nuk janë kaq të bindur për këtë sukses të madh. Derisa të sqarohet gjithçka, nuk mund të thuhet se ky është një sukses i madh politik. Ende jo, thot eksperti i Ballkanit Florian Biber nga Universiteti i Gracit. Biber shet tekstin e marrëveshjes kornizë si një njohje de facto të Kosovës nga Serbia. Por shton se pilula e hidhur për Prishtinën është se nuk ka njohje të plot. Për Kosovën problemi i rëndësishëm është bllokimi i antarësimit në organizata ndërkombëtare nga vendet që nuk e njohin pavarësinë, tha ai. Është e paqartë nëse një marrëveshje e tillë është e mjaftueshme për disa vende që të njohin Kosovën, shtoi Biber. Politologu Vedranxhi, i hiq nga Instituti Austriak për Politikë Ndërkombëtare, thotë se është një pikpamje e madhe nëse Serbia do të pranojë që Kosova të bëhet anëtare e OKB-s. Xhihiq pret gjithashtu fërkime të mëtejshme për asociacionin e komunave me shumicë serbe, të cilës Kurti nuk dëshiron t'i jap kompetenca më të gjera ekzekutive nga frika një kali të Trojës në Kosovë. Politologu pa ashtu rikujton se vendimi i gjykatës kushtetuese të Kosovës vështirëson formimin e asociacionit.
Pikat e tjera të marrëveshjes përmenden më rrallë si kontestuese dhe kanë të bëjnë me njohjen e dokumenteve dhe simboleve, bashkëpunimi dhe shkëmbimin e misioneve të prerëshme e të tjera. Por kur dihet se çështjet më të rëndësishme janë të diskutueshme, atëherë pritet që i dërguari posaçëm i BE-s Miroslav Lajçak të vazhdojë me diplomacinë e vizitave të të dy palëve në mënyrë që deri në takimin e krerëve të shteteve dhe qeverive të BE-s në fund të marsit, gjithçka të hidhet në letër dhe të nënshkruhet. Deri atëherë, si Vučić ashtu edhe Kurti mund të jenë në presionin diplomatik dhe politik. Presioni politik është i mirë, por është më rëndësi dhe ajo që në anglisht quhet ownership. Pra është më rëndësi që në një moment ata vetë të thonë se duan ta nënshkruajnë këtë marrëveshje. Përfundon eurodeputetja von Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i kanë thënë po edhe zyrtarisht planit të BE-s për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve në mes Kosovës dhe Serbisë. Në pranitë ndërmjetësve të dy liderët janë pajtuar se propozimi, i cili do të quhet marrëveshja drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë, nuk ka nevojë për diskutime të mëtejshme. Deri më tani duket që palët nuk janë pajtuar për aneksin e marrëveshjes, i cili pritet t'i përcaktojë afatet e zbatimit të saj. Dokumenti i publikuar nga BE-ja është i mbushur me paqartësi dhe dy kuptimsi. Edhe kjo marrëveshje, sikurse 33 marrëveshjet e mëhershme të ndërmjetësuara nga BE-ja, karakterizohet me dy kuptimsi konstruktive. Pikrisht dy kuptimësia e përdorur në tekst ka bërë që palët ta interpretojnë në mënyra të ndryshme dokumentin. Pavarësisht asaj që është shkruar aty pas takimit, palët kanë shpallur fitoret, duke pretenduar se kanë arritur maksimumin në këtë takim. Shikuar në këtë tërsi, dokumenti ka disa anë pozitive dhe disa anë negative. Si anë pozitive kësaj marrëveshje po konsiderohet avancimi i raporteve ndërmjet dy shteteve në disa fusha. Avancimi i këtyre raporteve deri te njohja e disa elementëve të shtetit Kosovës po konsiderohet si njohje de facto e Serbisë për Republikën e Kosovës. Në nenin e parë të kësaj marrëveshje thuhet se palët do të zhvillojnë marrëdhënie normale të fqinjësisë së mirë me njëra tjetrën mbi bazën e të drejtave të barabarta. Në këtë mënyrë Serbia është pajtuar të njohë simbolet shtetërore të Republikës Kosovës. Paragrafi i parë i nenit 2 po ashtu po shihet si pozitiv. Ktu përmendet se të dyja palët do të udhëhiqen nga qëllimet dhe parimet e përcaktuara në kartën e Kombeve të Bashkuara, veçanërisht ato të barazisë sovrane të të gjitha shteteve. Neni 4 dhe 5 i dokumentit janë të favorshëm për Kosovën. Aty thuhet se Serbia nuk do të kundërshtojë antarësimin e saj në asnjë organizatë ndërkombëtare. Marrëveshja drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë nuk përmban njohjen e ndësjellët në mes Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo po konsiderohet si problemi kryesor i kësaj marrëveshje. Askund në nenet e kësaj marrëveshje nuk përmendet se Serbia pritet ta njohë de jure Republikën e Kosovës. Madje në preambull të marrëveshjes thuhet që palët kanë pikpamje të ndryshme për statusin dhe çështjet të tjera fundamentale. Ktu ka qenë edhe kritika kryesore e opozitës për qeverinë. Problem tjetër me këtë marrëveshje është pika 10, ku palët zotohen se do t'i zbatojnë të gjitha marrëveshjet e arritura në Bruksel. Ndonse nuk përmendet me emër, këtu nuk kuptohet se pala kosovare do ta zbatojë edhe marrëveshjen për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, për të cilën është pajtuar në vitet 2013 dhe 2015. Pjesë tjetër problematike e dokumentit po shihet në nenin 7. Në këtë nen përmendet një qeverisje e avancuar e komunitetit serb në Kosovë. Të dyja palët angazhohen të krijojnë marrëveshje dhe garanci specifike në përputhje me instrumentat përkase të Këshillit të Evropës dhe duke u mbështetur në përvojat ekzistuese europiane për të siguruar një nivel të dur të vetë menaxhimit për komunitetin serb në Kosovë. Gjithashtu edhe paragrafi i fundit mund të konsiderohet problematik. Aty thuhet se palët do të zyrtarizojnë statusin e kishës ortodokse serbe në Kosovë dhe do të ofrojnë nivel të fortë mbrojtje për objektet e trashëgimisë fetare dhe ato kulturore serbe në përputhje me modelet ekzistuese europiane. Si shqetësuese po konsiderohet edhe vetë preambula e dokumentit. Fjalia se palët pajtojnë të kapërzejnë trashëgiminë e skaluarës po konsiderohet nga pala kosovare se ka pranuar që të harojnë krimet serbe në Kosovë. Të gjitha këto paqartësi pritet të qartësohen në planin e zbatimit. Shefi diplomacisë së BE-s, Josep Borrell, ka bërë me dije se për planin zbatuar palët duhet pajtojnë deri në fund të muajit mars. Kryefjala e planit të zbatimit pritet të jetë formimi asociacionit.